Elhamdülillahi Rabbil alemin ve afdalus salatu ve temmü teslim alel mebuthi rahmeten lil alemin ve ba'd. Falendrimet dhe lavdrimet e sinqerta i takojnë të madhit Allah Gjellëshanu. Përshëndetjet, paqja dhe shpëtimi qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij si dhe gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij me sinqeritet deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju. Njeriu në këtë botë sprovohet me sprova të ndryshme. Ndodh që të humb pasuri, ndodh që të sëmuret, ndodh që të godasin fatkeqësi të ndryshme, ndodh që të humb edhe në kuptim të pasurisë, pra të humb biznesin e tij, të humb edhe shtëpinë e kështu me radhë. Do të thotë nuk janë të njëjta gjërat me të cilat ballafaqohet njeriu në jetën e tij, në kuptim të asaj se vetëm të mira apo vetëm të këqija, kështu që njeriu në jetë përjeton edhe gjëra të mira, edhe gjëra të këqija. Edhe gjëra që e gëzojnë, edhe gjëra që e hidhërojnë, edhe vështirësi, edhe telashe, edhe brenga, po në të njëjtën kohë përjeton edhe momente gëzimi, suksese, arritje të ndryshme e kështu me radhë. Dhe ky është ligji i Zotit sipas të cilit zhvillohet jeta në këtë botë. Ky ka qenë vullneti i Allahut, kështu të zhvillohet jeta. Dhe ky duhet të kuptohet si ligj në natyrë që Allahu e ka vënë me vullnetin e tij dhe kështu do të vazhdojë të zhvillohet jeta. Kështu ka filluar jeta dhe kështu do të vazhdojë të zhvillohet. Këto që e godasin njeriu, provat, sfidat me të cilat ballafaqohet njeriu në jetën e tij, nuk bëjnë dallim në mes të njerëzve në bazë të besimit, të përkatësisë racore apo të përkatësisë etnike, kombëtare, por këto i godasin të gjithë njerëzit. Në fakt, nuk gjen njeri në botë që nuk ka patur një sprovë në jetën e tij. Qoftë i bardh apo i zi apo i ndonjë racës tjetër. Qoftë musliman apo i ndonjë besimi tjetër. Qoftë një etni apo një etni tjetër kështu me radhë. Do të thotë ky është ligji i Zotit dhe i përfshin të gjithë njerëzit. Allahu i madhrishëm këtë e shpreh në Kur'an edhe thotë se njeriu do të sprovohet. Wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin. Do të sprovojmë gjithsesi me sprova të ndryshme, qoftë me frikë, dhe këtë e shohim në të katër anët e botës, qoftë nga luftrat, qoftë nga tërmetet, nga vërshimet e kështu me radhë, pra. Walxhui edhe me uri, dhe këtë po ashtu e shohim, se ka edhe në përvendet të ndryshme, ka edhe frikë nga urie. Po ashtu të keni paksim të pasurisë, sprovë, pra, të fëmijëve, të bereqetit e kështu me radhë. Por thot, përgozoj durimtarët. Pra, këto janë sprova. Por prej besimtarit, ai që beson në Allahun e Madhrishëm, kërkohet që të jetë durimtar. Ajo që e dallon besimtarin në këtë drejtim në karshik këtyre sprovave, është ajo se ai këto sprova i kupton brenda konceptit islam të sprovës. Kjo çka do të thotë? Kjo do të thotë se koncepti islam i sprovës nuk e sheh sprovën si ndëshkim që Allahu ja jep njeriu. Dhe njeriu, kur sprovohet, përjedhoj, ai që beson Allahun e madhërishëm dhe beson në parimet islame, nuk e sheh të këtill sprovën dhe nuk e kupton të këtill sprovën. Por sprovën e kupton pjesë të jetës, të pandashme të jetës. Koncepti islam për sprovën i thret njerëzit që sprovën ta kuptojnë në mënyrë pozitive, si nxitje ka e mira, si vërejtje për korrigjim
të veprimtarisë së tyre, si vërejtje për përmirësim, për këthim në vetë vete, pra kështu duhet të kuptohet sprova. Kjo është koncepti islam, që të jemi proaktiv ne, që mos të dëshprohemi, mos të stresohemi, mos të humbim vullnetin, mos të bëhemi pesimistë, apo të bijem në depresion për shkak të sprovës. Jo, koncepti islam është që ne sprovën duhet të kuptojmë se sprova ka edhe gjëra të mira, si për shembull të bën që ti ta përmirësosh veten tënde, ta korrigjosh veten tënde, të ndalësh të mendosh, a thu ka ndonjë gabim që jam duke bërë kështu me radhë. Dhe me këtë ti mendon pozitivisht, kur ndodhen sprova, ti mendon si ti përmirësosh gjërat, me njëherë mendon se si të veprosh në këtë drejtim, pra jo të biesh në depresion, po si të bëhesh pozitiv, efektiv, si të dalësh nga gjendja në të cilën je, dhe mos të mbydhësh në atë gjendje e cila të ka kapluar, pra të bën që gjërat ti shohish me sy pozitiv, të dalësh nga situata, dhe mos të kuptosh atë si dënim të Zotit, por të kuptosh në fakt si thirje për përmirësim, si thirje për korrigjim, si thirje për të ndryshuar diçka në veten tënde. Pra, kështu koncepti islam e sheh sprovën, e nuk e sheh sprovën pra si ndëshkim, apo si humbje të njeriut nga ajo që i ka ndodhur, për shkak të asaj që i ka ndodhur. Dhe për rezultat, apo për rjedhoj, dhe si rezultat i kësaj, edhe rënjën e ti në depresion, humbjen e vullnetit, dëshprimin e ti total, apo godiqin e ti nga smunjet të ndryshme qoftë mentale të natyrës mentale, apo edhe të natyrës trupore realisht, se mund të psoje infarkt, mund të psoje ndonjë smunjë tjetër e kështu me radhë. Për atë pra, sprovën kështu besimtari duhet të ashe, dhe në fakt, vet i dërguari i Allahut na ka mësuar për këtë gjë, pra kjo nuk është diçka që ne e shpikim. Vet ai na ka mësuar se kështu duhet besimtari të ashe sprovën. Ai në një thënje të tij thotë se ata të cilët më së tepërmi do të sprovohen, nuk janë njerëzit e këqi, por janë në fakt e kundërta njerëzit e mirë. Thotë eshaddu nasi belaen el anbiya, njerëzit të cilët më së tepërmi janë sprovuar kanë qenë pejgamberët e Zotit. Pejgamberët janë njerëzit e zgjedhur që Allahu i ka zgjedhur për t'i dërguar pejgamber dhe njerëzit e dashur të tij. E, atëherë pra, a është e logjikshme të mendohet apo të thuhet se Zoti edhe i ka përzgjedhur, edhe i ka të dashur, edhe i ndëshkon, i dënon, i shtyp? Jo. Për atë do të thotë, sprova u ka ndodhur edhe pejgamberve. Bile, Muhamedi, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, thotë, njerëzit që më së tepërmi janë sprovuar janë pejgamberët. Atëherë për ne të tjerët, çështja bëhet e qartë. Pastaj thot, çka? E sheddu nasi belaen el enbiya, njerëzit të cilët më së tepërmi janë sprovuar janë pejgamberët. Thummel emthel fel emthel, pastaj njerëzit më të mirë dhe kështu me radhë, thot. Do të thot, në bazë të asaj se sa i mirë është njeriu, sa me besim të fort është njeriu, në bazë të asaj edhe sprovohet. Edhe thot se aqë njeriu sa ta ketë besimin më të fort, edhe sprova është më e fort. Atë sa ta ketë besimin e dobët, edhe sprova për të është e dobët, sepse ai nuk mund të përballoj. Do të thotë, në asë një mënyrë, i dërguari Allahut me këtë thënje të ti, nuk ka thënë se sprova është ndëshkim, po ka thënë se sprova është liq i jetës, dhe Allahu ka dërguar edhe pejgamberëve që e përjashton mundësinë që të mendohet se nëse dikujt i ndodh ndonjë sprovë, për shembull, ai është dënuar. Jo, kjo nuk është e drejta jone, nuk jemi ata që e përcaktojmë këtë gjë. Por në të njëjtën kohë, i dërguari i Allahut ka thënë se vet Allah i madhrishëm i ka sprovuar të dashurit e tij pejgamberët dhe njerëzit, pastaj në bazë të besimit të tyre, që do të thotë se na tregon, na jep instruksionet të qarta se si duhet edhe ne ta kuptojmë sprovën. Po ashtu, i dërguari i Allahut ka folur në veçanti për atë kur njeriu, për shembull,
goditen nga smundja, apo nga ndonjë breng tjetër, nga ndonjë vështirësi tjetër, dhe thot se këto janë falje mëkatesh. Thot, ai që ka besim në Allahun e Madhërisëm, dhe që llogarit në shpërblimin e Allahut të Madhërisëm, kur i ndodh një vështirësi në jetë, një sprov, në veçanti sëmundje, e kështu me radhë, ajo është thot, falje mëkatesh nëse ai bën durim dhe ka besim në shpërblimin e Allahut të Madhërisëm. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith të tij thot, nuk ndodh që besimtari të goditet me një vështirësi, me një telash, me një sëmundje, me një dhimbje, apo me një preokupim, e një breng, një zort, një vështirësi, bile thot, edhe një therë që e shpon, edhe për atë thot, ka shpërblim të Allahu, edhe ajo konsiderohet falje mëkatesh. Pra këto që i përmendëm, brengat, telashet, vështirësit, sëmundjet që e godasin, e kështu me radhë, bile thot edhe kur e shpon një therë, të gjitha këto janë falje mëkatesh për të, nëse ai është durimtar dhe ka shpresë në Allahun e Madhërisëm. Pastaj në një hadith tjetër thot se besimtari dhe besimtarja vazhdojnë të sprovohen në veten e tyre, në familjen e tyre dhe në pasurinë e tyre derisa ata të pastrohen nga mëkate dhe të dalin para Allahut pa mëkate. Pra tregon se në këtë botë njeriu sprovohet në familje, sprovohet në veten e tij, në shëndet, sprovohet në pasurinë e tij, ndodh ta humbe pasurinë kështu me radhë. Dhe thot këto gjëra për besimtarin e vërtet, i cili ka besim në Allahun e Madhërisëm dhe ka mbështetje në të dhe llogarit në shpërblimin e tij, janë fakt falje mëkatesh. Allahu me këto ia fal mëkatet atij. Nuk ka dyshim për këtë. Dhe çka ndodh thot sa që ai vazhdon të sprovohet me këto gjëra derisa të del para Allahut xhaleshanuhu i pastër nga mëkatet, sepse përmes këtyre që i ka ndodhur dhe ai ka besuar dhe ka llogaritur në Allahun e Madhërisëm, i falen mëkatet. Mirë, po këto hadithe të cilat i përmendëm, si dhe në përgjithësi koncepti Islam për sprovën, nuk duhet të keq kuptohet dhe asë që duhet të keq interpretohet nga njeriu, veçanërisht kur është në pjeqe për shembull smundja. Tash, nuk është në përputhje me konceptin Islam për sprovën, që dikush të thot pasi smundja qenë ka falje mëkatesh, por edhe këto vështirësi tjera, ta lusë Allahun xhaleshanu të sëmurëm, apo të më qoj ajnë do një smundje mua, e unë të duroj dhe të më falen mëkatet. Jo, kjo nuk është për qëllim me këtë gjë. Kjo është qasje e gabuar. Pse? Për shkak se në falje mëkatesh është smundja dhe këto vështirësi kur njeriu goditet me to dhe duron. Por nuk është e përshtatshme dhe në përputhje me thënjet e pejgamberit që ti ta kërkosh smundjen. E kundërta është, ti duhet ta lutësh Allahun për shëndet. I dërguari i Allahut e ka paraqitur shëndetin si begati të Allahut, që ja dhe jep njeriu. Dhe ka thënë kur ta lutni Allahun, luteni që t'u jep shëndet krahas lutjeve tjera. Do të thotë është shumë me rëndësi shëndeti, shëndetin e ka paraqitur begati. Dhe në një thënie tjetër thotë shumë njerëz nuk ja din shqyrin me një fjalë apo harrojnë e neglizhojnë dy mirësi të rëndësishme, çka shëndetin edhe kohën e lirë. Shikoni pra, begati i paraqet. Nuk është smundja begati, shëndeti është begati. Dhe kur ka shkuar ai tek njerëzit e sëmur, i është lutur Allahu xhaleshan që t'ua largoj smundjen. Krahas asaj se ai që është i sëmur dhe bën durim, smundja ndikon që t'i falen mëkat. Megjithatë, pejgamberi alayhis salam nuk i ka thënë, "Shiko, le të vazhdoj smundja, ti bën durim se do të falen mëkatet." Jo, por e ka lutur Allahun që a largoj smundjen dhe na ka lutur që ta lusim Allahun xhaleshanu që të na largoj smundjet dhe të na jep shëndet pra. Pra
nuk mban kjo që të thuash atëherë, do ta lutsh Allahun xhaleshanu që të bie në shtrat të, të më godas me ndonjë smundje dhe të më falin me katë qoh. Por qëllimi është, nëse të godet smundja, smuresh, e atëherë duhet të durosh dhe duhet të kërkosh shërim normalisht. Ta lutish Allahun xhaleshanu që të të shërojë dhe në të njëjtën kohë edhe të drejtohesh te mjeku, pra që të, të kërkosh shërim. Dhe gjatë asaj periudhe sa je i smur, duhet të bësh durim dhe të, të llogarisësh në faljen e Allahut, në shpërblimin e Allahut dhe të jesh i bindur se Allahu i madhrishëm, pra çka nëse bën durim ti, Allahu me atë t'i fal mëkatet. Pra, kjo është për qëllim me atë se sprova që janë falje mëkatesh, në veçanti sëmundja është falje mëkatesh, e jo se ti duhet ta lusish Allahun që të sëmurësh, që të të falen mëkatet. Faljen e mëkateve duhet ta bësh me pendim, kërkim falje të Allahu dhe me punë të mira. Sepse për ndryshe, sëmundja të shkakton edhe pasoja tjera, apo të shkakton pengesa tjera, edhe në kuptim të adhurimit. Për atë i dërguari i Allahut ka thënë pra, është për të çuditur se si njeriu nuk ja di vlerën, nuk ua di vlerën dy begative, shëndetit dhe kohës së lirë. Pastaj në një hadith tjetër thotë shfrytëzoni disa gjëra para disa tjerave dhe e përmend shëndetin para smundjes. Pse? Sepse kur vjen smundja të pengon edhe në kuptim të adhurimit. Për shembull, nëse është Ramazan, nuk mund të agjërosh. Të shkakton probleme me pastërtin, të shkakton probleme edhe me kryerjen e namazit, qoftë ulur apo edhe i mbështetur dikun, por të shkakton probleme. Pa ndoshta edhe të bie në një gjendje që problem është vetëm me isharete apo me sinjale të falesh. Edhe shumë gjëra tjera nuk mund të bësh, të privon për shembull nga namazi me xhamat, shpërblimin e xhamatit, po nëse je i smund edhe nuk mund të shkosh edhe në haç, nuk mund të vizitosh edhe njerëz tjerë kështu me radhë, do të thotë i ka ato pasojat e veta. Për atë begati është shëndeti, ndërkaq smundja, nëse të godet, duhet të bëhesh durimtar, të durosh dhe ta lutish Allahun xhashanu të ta largojë dhe në të njëjtën kohë të llogarisësh se ajo që të ka ndodhur, nëse ti je durimtar, do të jetë falje mëkatesh. Pra nuk bën që të mendoj dikush se pasi sprova dhe smundja konkretisht qen ka falje mëkatesh, ai ta luti Allahun që të më smur apo të më dërgoj një smundje, të më godet me një smundje dhe të më falë mëkatet. Jo, kjo nuk është për qëllim me hadithet, por e kundërta është besimtari duhet të lutet për shëndet, sepse kur je i shëndosh edhe adhurimin e kryen më i koncentruar, edhe adhurimin e kryen në mënyrë pra më të kompletuar, në të njëjtën kohë arrin edhe shumë punë të mira të bosh, e kur je i sëmur të ikin shumë gjëra. Por qëllimi është, pasi je goditur, pasi je sëmur, e atëherë nuk duhet pra të bësh veprime të papranueshme, të dëshprohesh, të humbish presën, apo edhe të bësh gabime ndaj Zotit duke menduar keq edhe për Zotin, por duhet të jesh durimtar, mos të biesh në depresion, edhe pse të ka goditur një smundje, mos të mendosh se ke përfunduar, mos të mendosh se Allahu të dënon, jo, por e kundërta, sepse kjo ta ruan edhe shëndetin mental, pastaj kjo ndikon pozitivisht edhe të shërohesh më shpejt, duhet të durosh dhe ta lusish Allahun xhaleshani që të ta largoj smundjen dhe të kesh shpresë në veten tënde. Të llogarisësh se kjo që të ka ndodhur, ashtu siç ka thënë i dërguari i Allahut, është edhe falje mëkatesh. Pastrimi yt prej mëkateve, nëse ti je durimtar dhe llogarit në shpërblimin e Allahut të madhrishëm. Vëllezër dhe motra, lutem Allahun xhaleshanu që këto fjalë t'i bëj të dobishme për mua si ligjërues dhe për ju si dëgjues. Ju falemendroj që qëndruat me ne. Allahu xhaleshanu u shpërbleft me të mira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.